Unë mendoj që profesion sikurse mjekësia ose si profesione tjera që janë bashkëkohore, që duhet non stop me punu edhe me nejt gati për me arrit me bo një rezultat final. Mas shumë të luan rol drita. Sa të merr kohë zakonisht me i bo, me i editu fotot edhe me e kry një photoshooting? Mundet me shku një orë, varësisht sa foto janë, një orë, 2, 3 maksimum. Për me i bo fotot, po na tash e hinëm. A po menon që mundesh me kry për 10 minuta? Po besoj që po, kur dojna me punu A shpejt. m'dalin Mundet. të mira? Besoj që po. Veç premton që mandej të me më ndrejsh do ka da dale kështu. Pa tjetër. Si për vete. Kry. Për ndryshe tash me ndihmën e Photoshopit edhe Lightroomit edhe disa programeve tjera që janë të lidhta tash edhe me AI, na kanë shpejtu goxha shumë punën. Edhe besoj që edhe për pak minuta del diçka shumë shumë e bukur. A më i më mësu me vetë një vojë su? Po, A veç është vështirë? mësu është veç dush me pagu pak shkollën. Ah, okej. Po bëj hajgare se pa tjetër gjithë çka mësohet, po veç pse vin kohë, se është një ecuri që duhet me mësu gradualisht. A, tregon pak sa të ka marrë kohë ty krejt që kjo? Ndërtimi i karrierës tem ka fillu prej vitit 2010. Prej vitit 2010 jam mësu me bo foto manuel, me kontrollu aparatin, dritën, shpejtësinë e tonat. Po që me thonë, ky profesion është që bëhet update çdo ditë. Dhe çdo ditë del diçka e re, duhet non stop më bo update në aspektin teknik. Përfshirë pajisjet, dritat edhe manej edhe njohuritë, retouch, editim, ngjyra e tonat. Kështu që unë mendoj që profesion sikurse mjekësia ose si profesione tjera që janë bashkëkohore, që duhet non stop me punu edhe me nejt gati për me arrit me bo një rezultat final. Bukur edhe kualitativ. A luan rol kamera çfarë e ke përdorur? Mas shumë të luan rol drita, se pa dritë mirë nuk ki fotot mirë. Manej kamera veç ta mundëson me pas ma shumë piksela, me pas ma shumë kualitet për sene komerciale. Po sa i përket fotografisë, vetë fotografia është dritë. Do më thonë pa dritë nuk ka foto të mirë. Kështu që ndriçimi është jashtëzakonisht shumë esencial për një foto kualitative. Unë nuk po du me të pengu me pyetje, se koha veç është të tecë. Po, që ta shumë që të veç ta buna që të foto retouch. Pe lo me që i kaq, se po besoj që është Jo, mjaftueshëm. S'ka nevojë më shumë. Që ka shumë mjaftueshëm, se je shumë bukur të dok. Faleminderit. Edhe po shkoj, po ti eksportoj disa foto, manej po shkoj pi editoj edhe ngjyrat. Edhe besoj që për pak minuta janë gati. Okej, hajde. Veç shkru ma emrin mirë. Anjeza, okej. Edhe një herë të bojna se të të Se e shkrujta pak për gut, okej. Okej. Hajde se për desktop, hejtë s'po shkruajna asa. Mas mirë. Fotot po t'i përzgjedh unë. Okej. Shumë bukur. Hajde të merr pamjen ato punu që të.